është një mision shumë I vështirë, një mision shumë fizik, sepse fëmija është ardhmja e këtij vend. E këtij vend dhe çdo vend tjetër. Dhe prioritetet e edukimit duhen dhënë që në fëmini e hershme. Në kopshte, ne asnjëherë nuk bëjmë një diferencim të fëmijëve, bëjmë një gjithë përfshirje të fëmijëve me aftësi të kufizuara, fëmijë në nevojë, fëmijë rrëm dhe fëmijë egjiptian. Përsa I përket stafeve, kemi stafe të reja, kemi edukatore të reja që ka nevojë për trajnime. Kena edukatore që janë trajnuar, por asnjëherë nuk mund të them se boll. Unë me të vend që jam e vjetër, jam trajnuar me vite, përsëri kur trajnohem mësoj diçka të re. Pra asnjëherë nuk mund të themi që jemi të trajnuar. Sidomos edukatorët e reja që kanë nevojë për trajnime në të gjitha aspektet. Për sa I përket kushteve fizike, këtu kena pak problematika sepse kopshtet, shumica e kopshteve pa ushqim janë të inseruar në shkolla. Dhe të kënë të inseruar në shkolla, mohojnë ambjetet e jashtme, ka vetëm ambjetet të mrandshme. Edhe ambjetet të mrandshme janë të pa mjaftushme për me regjistruar një numër të madh fëmijësh. Sepse është një klasë 7-5, 35 metra katror. Imagjino se çfarë aktivitetet mund të bësh ti me 35 metra katror, me 30.000, 40.000, sa mund tjetër për kapacitet. Të një kopsht që bashkia e ka bateri, jam shumë e knaqim sepse janë hapsina që I përgjigjen standardeve të kosët. Një janë I prej kopshtit që është ma ushqim. Është një kërkesë e madhe e komunitetit, sepse ka numër të madhë fëmijësh, vetëm tre grupe që kam unë kanë 80 fëmijë, që po të hapen edhe grupe tjera, normalisht që kam e kanë numër I fëmijëve më I madhë. Mandera jam e kopshtit, jo vetëm një anit, po të pesë dhe është e hapon për prind, që kanë dëshirë me marrë një informacion direkt, si u shjetë fëmija, si mësën fëmija, si të kodë, dera jonë është hapon, sepse jo vetëm që e përmanë programi, por edhe ne e shofim të drejt që prindin me kënë bashkëpunëtorë. Prindin është partneri joni, e shofim si partner, nuk e shofim në damë nga ne. Shumica e prindve që kena diskutu në mledhje, ka kënë që I bazë materiale me e ble vetë, sepse kur shkon me e ble për fëmi në shkollë, e blenë edhe për fëmi në kopshtë. E blerja e bazë materiale nga vetë, prindin nuk o zilë shumë probleme. Sepse para nuk në ka ngarku ne me përgjësin që me shku me marë bordin e prindve, kërëtarën e bordit prindve edukatorën, me shku me ble materiale, ka ble prindin vetë, ka vu firme vetë dhe është përgjës direkt për fëmi. Sepse mund të ketë edhe prind pa përgjëshëm që nështë edhe kanë e nuk e blejnë fëmis, po nështë edhe se kanë, ta kuptanë dhe nuk kanë mundësi me apretësu fëmis. Aktivitetet I paguin prend vetë, dhe është një gjohë që e kena zilë vetë me prend, ka kënë dëshira e një masët malë e prend, që kopshtet pa ushqim e kënë kështë. Kurset e kopshtet më ushqim, është edhe I kam prend kënë kënë dakor që me pagu një 10.000 lek të vjetra, edhe me të ne kontribuojmë përsa I përket aktiviteteve, ose në një regullimit, në që kena në kopsh që është mundëna me realizu vetë, pa mnime në institucioneve.